i miri i madh, Zoti jon i dashur, kur saharon sejdën dhe të vlerëson për të. Ka thënë kush bën sejdë, i falen gjinafet dhe i shtohen gradat ke i madhi Zot. Ti, ftyrën tënde të ndershme, ftyrën tënde që e ke ka i shtrenjtë, e përul atë dhe i bën adhurim atij që ta dha dhe ta krijoi dhe krijoi gjithçka dhe të ka në dorë, ti me dëshirë i falesh atij, i bën sejdë, ke bën një vepër të mrekullueshme. Ka thënë s'ka pozicion më të ndershëm dhe më të madh dhe më të afrueshëm me Zotin se sa sejdja, lutjun se ja u pranon lutjet. Çat lutim. Ja do ta them unë vetëm i lutje. Ja i lutje mos e haro. Kur ti jesh në sejdë, Zot më fal. Zot më mëshiro. Zot më jep shëndet. Zot më furnizo me mirësi. Hyj edhe pasuria këtu mos kemi rak. Më çon në xhenet, mruaj nga zjarri i xhenemit. S'ka maru. Bëje këtë i madhi Zot të qofsha fal për nënën time, për babain tim, për vllain tim, për motrën time, për bashortën time, për fëmijët e mi. Nga lutjet më gjithë përfshirëse më të mëdhaja, për vetën dhe për familjen. Në qoftë se shton të begatoft i madhi Zot, bëje këtë i madhi Zot dhe për gjithë muslimanët kudo që janë, qofshin gjallë apo ato që kanë ndruar jetë dhe ato që do vinë, e ke përsos, po kjo bëhet kur e ke namazin dhe ke kohë për ta përsos.